Në folklorin e Gjirokastrës, një vend të veçantë zë dhe trashëgimi gojore e minoritetit etnik grek që jeton në Dropull. Ky minoritet mbart një pasuri folklorike shumë të pasur që po trashëgohet nga brezi në brez. Në folklorin Dropullit bëjnë pjesë këngët polifonike, të sjella me mjeshtri nga gratë e Dropullit të sipërm. Përveç grupeve të grave dhe burrave që i trashëgojnë dhe i këndojnë këto visare të muzikës folklorike greke, ndër vite në festivale folklorik kombëtar, mjaft të rinë Dropullit janë bërë pjesë e këtyre grupeve. Muzika i bashkon popujt, por tradita lokale duhet të trashëgohen nga brezi në brez. Jam rritur në një ambient ku folklori është tradicionalisht pjesë e jetës sonë. Prandaj u ndihem shumë krenare dhe respektuar për këtë. Jam shumë e nderuar që jam për herë të parë pjesë e festivalit folklorik. Shumë e nderuar që jam në pjesë e këtij festivali. Uroj që të krijojmë evente të tjera që të bashkohet folklori, por edhe traditat e Dropullit, por edhe të rrethëve të tjera. Në skenën e festivalit folklorik, grupet e minoritetit janë gjitur me artistë virtuos të këngës e vallës, të cilët kanë shpalosur tërë pasionin e shpirtit me vlerat e këtij folklori duke merituar vlerësimet e larta, por mbi të gjitha duke marrë duartrokitjet e publikut.